Rezultatet preliminare të zgjedhjeve lokale të 27 marsit në komunën e Ulqinit kanë dhier fituese koalicionin për një fillim të ri i udhëhequr nga lëviza qytetare Ura në bashkëpunim edhe me partit tjera që kanë qenë në koalicion. Mirë po, këta kanë fituar 14 ulse nga 33 sa i ka kuvendi komunal në Ulqin, duke u pamundësuar kështu për të krijuar shumicën në kuvend dhe rrjedhimisht edhe për të hapur edhe diskutimet për koalicionet të mundshme pas zgjedhore me parti tjera. Në lidhje me gjitha këto, tani do të plasim me barcin e listës së këti koalicioni, Omer Bajraktari, cili njëherë është edhe pretendent për kryetar të Ulqinit. Inderuar, fillimisht faleminderit për kohën, a mund të na thoni se si e keni vlerësuar procesin e djeshëm zgjedhor, si ka shkuar? Po, përshëndetje për televizionistët e Klan Kosovës. Procesi zgjedhor ka qenë dita djeshme, ka pasur pak edhe pa rregullsina, por kryesisht ka qenë e qetë, ndërsa fushata zgjedhore kryesisht ka qenë e qetë, ndallim nga fushata tjera në zgjedhjet lokale që kanë ditë të jenë shumë të tensionuara, sa herë kanë qenë të qeta, ka qenë një fushat pozitive, edhe ne kemi nap kontributin e jonë që kjo fushat të jetë fushat pajtimit, fushat pozitive, dhe ashtu edhe ka shku, ka qenë një fushat e shkurt, por dita djeshme i ka pasur disa parregullsi që do të shohim apo do të rezultojnë në përsëritjen e disa e votimeve në disa vendvotime. Me çfarë kanë të bëjnë këto parregullsi? Kryesisht kanë të bëjnë me papurthësh, nuk përputhet numri i votuesve me numrin e kuponave, kjo është një parregullsi, do të shohim pse ka ardhur kjo dhe shpresoj që komisioni zgjedhor do të jap vendimin e vet dhe do të përsëriten në një apo dy vendvotime. Besoni që kjo do të ndryshojë ndonjë rezultat, do të fitoni ndonjë mandat shtesë? Po, unë shpresoj që do të fitojmë edhe një mandat, do të fitojmë edhe 15 mandat, sepse jemi shumë afër të fitojmë 15 dhe ajo do të jetë një drejtë politike, sepse kemi fituar mbi 43% të përkrahjes së popullit, të qytetarëve të Ulqinit, kanë unanimisht kanë votuar që fillimi i ri të udhëheqë komunën e Ulqinit dhe shpresoj që ajo do të rezultojë me 15 mandate në mandatin 4-vjeçar të ardhshëm. Me rezultatet e të tanishme, sa është e vështirë realizimi i ose krijimi i qeverisë së re komunale këto dhe cilat janë planet e juja për këto? 43% të qytetarëve kanë votuar koalicionin Fillim i Ri. Kjo është një vullnet i popullit shumë i fuqishëm, si asnjëherë në komunën e Ulqinit. Domethënë, koalicion parazgjedhor që ka marrë në komunën e Ulqinit këtë numër të votave nuk ka pasur asnjëherë. Dhe ky është një mesazh shumë i qartë edhe për ne, por edhe për lista tjera. Ne jemi dy e gjysë herë më të fuqishëm se lista dytë, lista e partisë së Gjokunovicit, dhe edhe më të fuqishëm se lista 3 dhe e 4. Dhe ky është mesazh shumë i qartë dhe ne shpresojmë që me partitë tjera, me partitë nacionale si Forca, si UDSH, do të ulemi të bisedojmë në Tallinë dhe të shohim se si mund të arrijmë një marrëveshje politike. Aktualisht, me cilën mendoni që jeni më së afërmi me qëndrime, por edhe keni bashkëpunim më të mirë? Ne, dëshira jonë është të kemi bashkëpunim të mirë me të gjitha. Ne, gjatë gjithë fushatës e kemi potencu se dora jonë e bashkëpunimit e shahapun ndaj të gjithë. Dëshirojmë të shfudzojmë këtë moment unitetit që të punojmë për Ulqinin tonë, për një Ulqin më të mirë dhe të themi një lamtumir për çarjeve 30 vjeçare që janë ekzistuese në këtë qytet dhe 4 vite të ashme të punojmë si një, pa marë parësisht kush në pushtet, të shfrytëzojmë këtë moment historik që është edhe në qeverinë e Malit të Zi dhe të thithim disa investime në komunën e Ulqinit, në infrastrukturë dhe të bëjmë disa reforma përmirësime si në sezonin turistik, ashtu edhe në disa sfera tjera. Pa marë parësysh se me kënd bashkëpunoni, a do të vjet në pikpytje emri i kryetarit të Ulqinit? Unë besoj se jo, emri i kryetarit e kanë votu populli mbi 43% e ka votu barcin e listës për fillim të ri e ka votu qytetarët e Ulqinit, unë e thash edhe ma herët, lista 2, partia e Gjokunovicit ka 2 herë e gjysë ma pak vota, lista 3 edhe 4 edhe ndoshta 3 herë më pak vota. A më thanë, çdo gjë është e qartë dhe ne ashtu do të jemi edhe në bisedime. A më ndoni që ka mundësi me u bo 3 këto parti tjera bashkë edhe me marrë kryetarin? Egziston shansi që të ndollë edhe ajo, por ajo më ndoni se politikisht Ulqinin vetë do të lajmë mrapa dhe nuk do të ketë asë një risi për komunën e Ulqinit dhe do të jetë një akt i cili për disa parti do të jetë shumë dobët i përcjellur në elektoratin e tyre.
Ju mbrëm keni festuar këtu në Selin ku ndodhëm edhe tash bashkë edhe me kryetarin Dritan Abazovic të Lëvizjes Ura. Si ka qenë për të ky rezultat edhe sa ka qenë i pritshëm? Ky rezultat është fenomenal, edhe për te personalisht edhe për Lëvizjen qytetare Ura, unë prepa për sesë 22-23% shumë fështirë mi marë në Ulqinë, në një qytet ku përçarjet politike janë shumë të mëdha, ku asnjëherë asnjë listë nuk ka pasur mbi 98 mandate, dhe më thanë 14 mandate, shumë fështirë të arrija në Ulqinë, edhe kësa herë ka qenë dalja pak me ullët, dhe ai, edhe ne të gjithë jemi shumë të knaqën, këja edhe për punën e ti në gjatë formimit të qeverisë së re në Maltezi, do të jetë një shtysë e re, dhe edhe ati do t'i konvenoj kërë rezultat edhe në Ulqinë, edhe në Beranët i cili ka nodhë, dhe shpesoj se edhe qeveria e re do të formohet shumë shpejt. A keni pas ndaj mesazhurimi nga kundërshtarët këtu në Ulqin dikush? Unë personalisht jo, por ne edhe haptasi edhe para kamerave i kemi uru të gjithë të shfryzoj edhe tash rastin t'i uroj të gjithëve në një rezultat pa marë parësirë se çfarë, t'i uroj edhe qytetarëve të Ulqinit që kanë marë pjesë në festën e demokracisë dhe në zgjedhjet lokale dhe shpresojmë që nuk do t'i zhgënjejmë. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve.